dit e ndoaj nga martesa. Dhe përgatitjet për hapin e saj më të rëndësishëm të jetës veç se i ka përfunduar. Si fmi, Nora Dreshaj nga fshati Prigot i Istogut, gjithmonë ka ndruar që dasma e saj të jetë tradicionale. Si fmi e kam paramendu martesën me bo me tradita, pasi që edhe ka ona e dogagjinit, i mbojmë traditat edhe kemi dëshirë mi edhe mi plëcu. Zakonisht jom rrit me këto, edhe saher kemi pas nisi që kemi marrë ose kemi japën, kam pas qenës, i kam pas vishën e katunit, edhe gjithmonë edhe kërë kam vishë vishën e katunit, kam pas dëshirë që her do ku kur të martona me vishë adonë edhe mi mbojt edhe qenësin edhe këto traditat. Kështu, përgatitja që ka marrë më së shumë t'i ko është qezi i nusës, të cilën nëna e Norës ka më shumë se 20 vite që e ka nisur. Mami e ka bo qezi me para një kohë shumë gjatë, të më thonë që disa vite edhe nuk punon ma qez, përshkak që edhe nuk shenë shumë mirë, po edhe ju ka njëllë dur të ashtë të bo shumë, sepse edhe 5 mutra të saj që i ka martu me qez, që jo ka bo mami. Edhe këtë qez e ka bollet për mu, edhe ka pas dëshirë që une me ekspozu qezin edhe me marrë me rrujt qezin e saj. Mami ka qez shumë, edhe disa prej qezit edhe nuk e ko marrë përshkak që ka qenë shumë, edhe mu ka dok e mjaftush me këta që e ko marrë. Para përgatitje, nuk kom pas emocione heq edhe kom thonë edhe shoqëve që është e mundur mos ka pas emocione heq. Po pasi që kemi fillu mi bo përgatitje edhe të i nëmru dit edhe që ka që dit ka në bejt, normal që emocionet një shpushtohen. Pasi 26 vjeçaria do të martohet në Mërgem, gjatë kësaj periude edhe emocionet ishin të mëdha. Kështu kam qenë larkë shtëpisë, se kam jetu në Prishtinë edhe kam punu atje 7 vite, po asnjëherë nuk është që kam shku me një vend tjetër larkë shtëpisë. Do më thonë kam qenë afër 2 orë edhe kam mujtë me ardhë kur kom deshë. E tash e di që nuk mundë me ardhë kur du, po kur më bëhen të punë për në ardhë. Mas shumë ti kam e marrë mali për mamin, sepse motër s'kam pas, edhe vetë mamin e kum pas edhe si shoqe, edhe si motër, e mas shumë ti kam e marrë mali për mamin. Bojmë një ditë ku vinë gratë, kemi ti gratë e katunit, halat, grune agjes, edhe kemi ekspozu qezin, do më thonë, jemi gjitë nalë, kemi bo foto, e kam këshyrë, edhe ka pas normal lavdata për mamin për punën nësaj. Edhe dita e saj më rëndësishme erdhi, e veshur me të bardha dhe me një shami të kuqe ashtu siç e do tradita. Me shumë emocione, Nora po pret më shumë se 10 detura për ta marrë. Deri sa natën e fundit në shtëpinë ku është rritur e kaloi me nënën e saj, e cila edhe e këshilloi të qëndroj pozitive gjithmonë, ashtu siç ka qenë Nora qysh e vogël. Në fund, erdhi momenti që vllai ta përcjellat sinuse.